Përshëndetje të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë EK Real Estate. Më lejoni t'ju tregoj disa arsye përse ia vlen të bëni tuaj një pasuri të paluajtshme në Voskopojë. Më ndiqni ju lutem. Si fillim, mund të krijoni fundjavat tuaja të relaksit me familjen dhe miqtë tuaj. Duke marrë eksperienca fantastike me sportin e hipizmit, Duke bërë një guidë fantastike në fshatin e Voskopojës, tek i cili nuk do të shijoni vetëm rrugët e bukura karakteristike, por gjithashtu dhe ushqimet e tij tradicionale, të cilat janë bio bio dhe do t'ju lejnë shije sensacion mbresëlënës në memorien tuaj. Gjithashtu ju mund të vizitoni dhe qendrat dhe monumentet historike. Mund të bëni në të dhe guidat tuaja alpine, së bashku me fëmijët tuaj, për t'i bërë ata më të fortë dhe më të shëndetshëm. Natyra fantastike dhe ajri i pastër do t'ju hapë oreksin. Gjithashtu me familjen tuaj mund të kaloni momente të paharrueshme në aktivitete të ndryshme malore. Do të jenë të pafundme argëtimet tuaja familjare në këtë natyrë të mrekullueshme. Le të jetë kjo parcelë toke me një shtrirje prej 1400 metra katror, e cila vjen në shitje me një çmim prej 135 euro për metër katror, e ndodhur shumë pranë fshatit Voskopojë dhe qendrave të saj turistike, e cila do t'ju japë mundësinë të ngrini në të, të zhvilloni në të, qoftë një biznes, Dhe pse jo, dëshirën tuaj, perspektivën tuaj për të krijuar momente argëtimi, relaksi, kënaqësie, vetëm me familjen apo me miqtë tuaj. Mos ia humbisni vetes tuaj këtë mundësi, duke telefonuar në numrin tonë 069 39 88 918 ose në numrin tjetër 069 78 96 222. Gjithashtu, për të caktuar një vizitë në këtë pasuri të paluajtshme apo për të diskutuar mbi çmimin, mund të drejtoheni pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet pranë kryqëzimit të bulevardit Gjergj Kastrioti dhe rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Dhe mos harroni, pronat më të mira i gjeni vetëm tek ne, EK Real Estate, emri që duhet t'i besoni, tek ne, më shpejt, më saktë, më sigurt. Ju mirëpresim!